E ki një, jo, me rrati Më ofendu dika. Që? Me gjetë në e portofol ma fut në gjep. Ma e gjetë, jo m'ja vjedh, ma e gjetë. Hë? Se me vjedh mos e me në heq thuj. Edhe ma e gjetë. Po është E me të shpejtësi se kështu me makina, le. Vetë gjoba, trana, a mos ana. Gjoba trana, Gjoba, s'bëjnë s'ku. A më rend ka qetësi, apo? Qetësi e 100% e le fëmin, për shembull në 3 natës me dal jashtë, dalë. S'ka shans. A fale, po kë ekziston. 3 natës me i thonë fëmin s'dil. Është për frikë ligjit, Alex, apo edhe njerëzit janë më që më me po Ligji. Ligjit. Mu s'ma ma bytha, për shembull, më vjedhi buri huja kanë. Mu ma vjedhi Jo, po se ka dhe zona, për shembull, a di pse ta thash, se ka dhe zona në Angli, për shembull, në Itali, ka disa zona që janë miliardera dhe çdo gjë është më sigurt e më, a din, janë zona pasanik, s'ti din të zonat, për shembull. Jo. Ku janë më të Po qeta. komunizëm o vlla, po komunizëm i modernizum. A është e vërtet ta kusin dorën për trame për kështu gjëra, si ahi pa. Bare se si të kapë, si të pusin, bëjnë. Po, a? Po me i gram të fusin 25 vjetë për dy gjansa. A s'ka as molla të pije shpinë që unë njerëzit? S'ti. Me fol që shtu me thonë ka, s'ka. 5, 7, 15. Ha të një me dhe nga shtu. Po nuk e marrin për bazë për se rrjetet sociale quhet show, po. Si, Ama në lokal. Patlën në burg, pramë. He? Patlën e kanë fut në burg. I Dubai të? Patlë or patlë që ai si lusha unë, patlë. Ai, patlë, që u e i forti, e din smallë që ka. Ja. Po për çka kanë fut burg? Veç për një të falme. Ta thu, mo. Po çka ka marrë një herë, si mund jeton aty, Alek? Si mund të jeton? A, sakrificë, po se ti je mësu në Europë me zboj dhe... Njerëzit të buseshin kush për rrugës. Po. Më i egri jam unë qëto se s'qesh në herë. Se të busqesh, e ka ligji me busqesh, kurro? Po, qeshin këtë, s'qaf në një negativ, veç shqiptarët mund t'i shohësh si bajnë, këtë qeshin, këtë njerëzit janë qesh. Me i ven ku e siguria 100% dhe gjithë shka nuk kam më të qesh? S'ka angë, s'ka stres. Qa folë? Unë me dalë prej makinës të ime... A ka fukare Alex Aman, se këta do të me dita, unë edhe një. Ka? Shumë. Po pse thonë Dubai s'ka fukare? 7 minuta, larg prej shtëpunit, ka 20 vetë rrinë me i shtëpi, edhe shqiptarë më nësë. Po për shka ka shkuaj shqiptarë, apo me bon pra fotën e jetë me jetë? Po jo, punon, punon rregull jetën, i punon, punon. Ke rrogë po, Alex? Pa ka shumë. 2000 euro, ndërëm për së Ha? 2000. Po ne punojmë më shumë, ne punojmë marrin nga 5000 euro, 4000 euro marrin njerëz. Po sa pak rroga në bazë shpenzimeve si e bojnë atë qytet? Shpenzimet janë shumë të lira, cigaret bëjnë 4 dollar. Po pse e bojnë kaq apo pse? Kështu ku jam unë, edhe ushqimet, se këtu nuk ke çmim fiso, për shembull, këtu i shesin senet më shtrenjtë, o gero, o zio, e nuova kom. Kurse pak ma anej i ke të lira. A si vogël Dubai e ndryshon atë shumë? Po qa falë, po vlla. Kur se më kanë, se di. E di si ndryshon, si nata me ditë. Këtu s'ke taksa, ha. Si s'ke taksa? Zero taksë. Po. Ha. Po si mua shteti? Jam bilioner. Ja ka ullë zero taksa popullit? Po. Që ti për shembull tani bën një biznes, bën një faturon një punë, se din çfarë më thon faturim. Po. Faturon një punë 100 euro, nuk paguan 22% nga si do. Kam një biznes, që shtu thojnë, s'pagun gjë. Çfarë veture ki? Unë? Veturën e funit kam pas një biçikletë 28. Po, Alex, po makinat janë më lira ne që thonë? Një Rolls, që e blen ti 500.000 euro në Itali, këtu e blen 310.000 dollarë, që sa i bin me euro. Se s'kan... A ku milione jemi po makina për e po? A, shtëpiat bëjnë shtrenjtë që unë rëpë, shtu ku jetojmë ne bëjnë shtrenjtë. A? A ke menu në herë me po makina për shembull në Europë? Me ble makina me pru për Europë. Po, po që kjo ka biznes apo se për katër makina janë 300 euro fitim. Am për qështo, unë jam për mos më lujt bixhoz e kam jetën e rregulluar. Po lujta bixhoz, kam jetën e shkatruar. A, shumë punë e rëndë për mu. Mos më shifni si qa bëjmë live, në privat si bëj shtë sene, me Milan në dorë shtë sene, e bëjmë live me pasion, për atë punë ju thom dikuj. Çdo njeri gjen rrugën e vet me pasion, si e ban e ban punën mirë. Apo duhet shofer, s'kam makinë o vlla. Ma ka bo ma ka bo Semi një dhuratë. Nuk është i, është i vogël si Dubai, o Aron. Jo, seriozisht ma ka bo Semi dhuratë, jo për të Aroni. Me Klarën të funit ma ka bo. Nuk ma ka bo Semi, më shak ma ka bo Kenoni. Aha. Jo, e kam pas, e kam pas pa më, më aty më. Po më burr, po, po. Kenoni ma ka pa la tetën, po bëjmë shaka. Ma ka fal Kenon, Ramadan. Dora, mu ma ka bo Semi, që a e dëni të kalzej, a e keni pa? Në të bëj herë ku ishte të tërë. Po marrë bu? Që e të thonë më? Për po mërë? Që e të është kjo më? Klarin i funit. Ups. Të shoferit me morë për atë, më shokara ka ka si makina po i seme. Në kam blerë një një original. Mm. Jo po, është kukulla asaj e vëzë se kjo E kam me telekomande, shu ditë jone. Rabane, po mër, po. To rënë, thot më. Po me rob shtëpinë rrejfsha. Jo, më jo, kam, nuk e di për sot e madhe. Jo, kam gjumë duket dhe po diçka. Po s'kam pse rrej, mor se më tha merre, merre. Thash po mirë më burr, pasi kanë qështu puna, pa e ma. Po e kam qenë në servis, ma e bani gjo, se e kam një gërvisht, e po. Ta semi ta kam pru, tha qështu më tha. Po mos më të marrë mësysh. Është për të shakave, për atë. Shumë faleminderit. Kurse Tarzani më bani një orë dhuratë. Çfarë ora, je marakli, Alex? Orat i kam pas dashtë fort, në 2014 kur i kam Nuk lanë kam pasur rrymë, o vapë më kanë hinë qefe. kur i kam pas lanë peng, qysh atëherë si kam vu më orat në përdor. Për zotin mu ka pa duk gjë më ka tash po ti ma kush orë burri e tu pas telefonin në dorë, më duk të si di si si çka, a më fillova tu vu ka i herë këtë që shtu për qef, ma bën një dhuratë i shoh një hublot, edhe nga respekti që kam për ta sa edhe Milano Shita, edhe më deshën lekë rep të kusho, e kam majt Kam fix. hala Rolexin, o flip. Këtu e kam, bile, që këtu. Aha. Për zotin e madh jetë teme s'kisha pas orë shtrenjtë, o vlla, si i kalon po thon 80 euro, s'di me rrejt, o vlla. Po më duket edhe qa, kot me hedh një orë. Ama ma fali shokin në Shkodër, ja kam shumë shok atë djalin, punojnë me ta shumë sene. Një hublot Alex, po ishte gjë e bukur, e kam majt prej në Shqipëri deri në Milano, në avion. Hangra një derë me ta, bona një dy tre story.